Pse foshnja qanë në barkun e nënës, arsyeja do t'ju habisë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Është e mahnitshme se edhe çfarë mund të ndjej në barkun e nënës. Foshnjat dinë shumë gjëra dhe mësojnë shumë para se të lindin, për shembull si të gëlltisin, mund të thithin një gisht, të reagojnë ndaj stimujve të ndryshëm, të njohin zërin e mamas, të kuptojnë kur burimi i dritës është i drejtuar drejt tyre. Të friksohen nga zhurmat e forta, të ndjejnë dridhjen dhe prekjen e stomakut, të bëjnë rotullime kur duan të lëvizin etje. Foshnjat mësojnë aftësitë që u nevojiten në momentet e para pas lindjes, kurse hulumtimet tregojnë që ato mësojnë edhe si të qajnë. Në stomakun e nënës, foshnja është e rrethuar nga lëngu amniotik, i cili e mbron me siguri nga viruset, bakteret, acarimet e jashtme dhe të gjitha llojet e shqetësimeve. Foshnjat janë rehat dhe mirë në stomakun e nënës së tyre, e po atëherë pse qajnë? Megjithatë, të qarit nuk bëhet vetëm me lodh. Lotët do të shfaqen të foshnja vetëm një muaj e gjysmë pas lindjes. Imazhet me ultratinguj tregojnë se foshnja po jep shenja të qarta e të qarit edhe pa lodh, rrudh vetullat dhe bën një grimas karakteristike, hap gojën dhe shtrëngon mjekrën si pshërtim spazmatike me ndërprerje, si kur qanë dhe ndalon duke nxjerr frymën, si kur qetësohet. Shkencëtarët kanë shpikur një term të veçantë për këtë fenomen, qarje neonatale. Ajo ndryshon nga e qara pas lindjes në atë që foshnja ende nuk di të bëjë tinguj. Studimi tregoi se fëmia filloi të qajë në momentin kur filloi lindja. Ky ishte reagimi i tij ndaj fillimit të kontraktimeve dhe shqetësimit që lidhet me to. E qara është një aftësi shumë e rëndësishme në periudhën e parë për foshnjat. E qara kërkon që disa sisteme të trupit të funksionojnë pa probleme në të njëjtën kohë. Në fund të fundit, në të qarë përfshihen edhe muskujt edhe frymëmarrja. Prandaj, e qara është një moment historik i rëndësishëm në zhvillimin e fetusit. Kjo aftësi do të thotë që truri i tij, sistemi nervor funksionojnë dhe zhvillohen ashtu siç duhet, pa devijime.